Ha si morin. A keni përfituar të paktën nga ndihmat të cilat kanë ardhur ditën e sotme? Po, po, po. Po. Po, shtëpia juaj, zotëria, ka pësuar domethënë. E pabanueshme, shtëpinë kam pallat në katër tret. Është bërë e pabanueshme. Në gazon Mrena Tërmeti, s'kemi pas mundësi me dal, më mbyll në dera, më mbyll. Tërmeti i dytë më zon Mrena, dësha të dal, sun dëla, më zon ku zon Tërmeti i fundit. Isha e pa mundë me dal, vetëm nga shpëtu kam shit, miku nga shpëtu, kanë hap derën me forcë, me forcërisht kanë hap derën, dera 500.000 lekë dëm. Po, mjaftot që shpëtohëm nga jeta se kalamojt qunat. Qunat dëshin me ndalë nga balkoni. Nga balkoni, unë si kam lanë me ndalë nga balkoni. Po për fatë të madhë, Allahu që të beku i madhëruar, pushoj Tërmeti. Se Allahu në ka në durë. Pushoj Tërmeti, nuk ra Tërmeti. Mo, hap dela, dela, shpëtohëm. Në nuk kimi dame njërës, nuk kimi. Vështë materiale. Shtëpia juaj e pëdhoni që është e pa banushme. E pa banushme. Shtëpia juaj, jo veç shtëpia ime, familia ime, për gjithë palati që është aty në qendër të Thomanës, është i pa banushme. Deri kur do të qëndroni këtu, keni marrë ndonjë informacion të pak të mbrojnë e sot me sigurisht? Nuk dim gjamë se si bëhet ma të tje, vetëm... S'kom që a thamë ma shumë, vështë se shtëpia është e pa banushme. Nuk jetuhet në shtëpi ma. Faleminderit edhe nga ju.